Është një nga kurset më të hershme që ofron Qendra e Formimit Profesional në Gjirokastër dhe nga më të frekuentuarit. Kursi kuzhinës vazhdon të marrë interesin e moshave të ndryshme, por kryesisht të rinjve të cilët duan të perfeksionohen në fushën e gatimit për të punësuar diku, për të shërbyer në bizneset familjare apo edhe thjesht për pasion. Jemi të përgatuar shifshi, një ushqim tradicional me përbërës oriz, miell, vezë, piper i zi, të gjitha erëzat. Çfarë është ajo që e bën të veçantë qifqinë ose sekreti i qifqisë? Më të veçantë e bën erëzat dhe orizi, piteni me maliaj. Dhe vi çdo ditë 2-3 herë në javë, 4 herë në javë për të mësuar diçka të re, për të ecur përpara. Po se diçka që më pëlqen, kam pasion. Ku ke qenë më herët? Unë kam jetuar jashtë dhe jam rikthyer. Pse? Sepse mendova pse mos të vazhdoj të eci përpara këtu, dhe pse të vazhdoj të eci përpara andaj, ndërkohë që siguria është vendim dhe më pëlqen, pse jo. Duket bërë byreqe në këto momente, edhe kemi dhe sipas pamjeve aty kemi bërë qofte, kemi bërë sipas gatimeve tradicionale. Kemi bërë revani, kemi bërë, janë pjesë e atyre qifqive aty, edhe gjatë proceseve do bëjmë edhe gatime tjera, më pëlqen shumë si kurs, është si kurs i veçantë, edhe... Ti punon diku apo jo? Punoj, kam një restorant intim në qytetin e Memaliaj, edhe kam praktikuar atje, po këtu kam ardhur për të mësuar edhe më shumë gjëra akoma. Atje punoj me gatime tradicionale, me tava, sallatra, gjëra tradicionale që mban byreqe, që mban zona jonë. Mendoj se është një zgjedhje mirë për ne të rinjt. Me që kam dëgjuar kuzhina shumë e përparuar, sidomos në Gjirokastër, se mos të ishin në pjesë e kësaj. Mendon që do të punësojsh nesër diku apo si? Besoj se po. Kërkohet shumë, sidomos në sezonin e turizmit, kuzhina është mjaft e kërkuar. E ke me qef në fakt? Po. Po. Si kanë ecur këto ditët e para? Në fillim pak vështirë, sa ti marrësh dorën, po pastaj kalon. Gjatë këtij kursi tremujor, pjesëmarrësit mësojnë më shumë mbi mënyrën e gatimit, por edhe mënyrën se si ta shërbejnë ushqimin. Kualifikimi sipas instruktorit është i rëndësishëm për të gjithë ata që kërkojnë ta ushtrojnë këtë zanat. Rinia ka dëshirë të madhe të mësoj kuzhinën, disa janë për biznes të tyre, disa janë për të punësuar, disa vinë dhe për të mësuar të dinë në jetë të gatuajnë. Të jenë për vete të tyre të zotë. Është gjëja shumë e bukur, se është një brez i ri që ka dëshirë për të gatuar. Kanë dëshirë për të mësuar gjëra të reja. Kemi një pjesë të tyre që kanë dhe bujtina. Është ndryshe të punosh në një bujtin pa kaluar i kualifikuar, kur je në kualifikim, mëson të shërbesh, mëson të sillesh, mësohesh me një kulturë, rrit cilësinë, rrit shërbimin, po duke rritur cilësinë e shërbimit, rritet ekonomia, shtohen klientët, se ata që të vinë aty i thonë tjetërit, ose shkruajnë për këto rrjetet sociale. Prandaj kualifikimi, sado që të dish, duhet të jesh i kualifikuar. Ndikon në shërbim, në ekonomi, në turizm, në çdo gjë. Pasioni i tyre është shumë i madh. Kanë dëshirë të mësojnë gjëra të reja, si tradicionale dhe klasiket, edhe gjërat më elementare dhe në shërbim të pjatave, dhe në zbukurim të pjatave, kanë kërkesë të madhe dhe kanë dëshirë. Janë rreth 40 kurse të tillë që ndiqen kryesisht nga grup mosha 30-35 vjeç. Për realizimin e tyre, Qendra e Formimit Profesional bashkëpunon me mbi 20 biznese.